bërë për trajtimin e pronave. E kupton? Për trajtimin e pronave. Logjika tjetër kund. Pra, sepse nëse Rama ngrihet e ditë dhe vendos të bëjë tjetërsimin, pra e ndryshon destinacionin, të rim korrekt në gjuhë, destinacionin të shtunën, ku e dinte Berisha që e ka bërë ndryshim ligjor të mërkurën, themi? Po absolutisht, shiko. Sepse i bie që do të pyete Edi Rama nëse ka patur ushtrim ndikimi nga Berisha apo korrupsion, që Berisha ka korruptuar Edi Raman. Këto dy momente i dua pra me data, që nëse mundesh të kemi. Ja do të shikojmë data të sakta, sepse unë nuk desha ty në këto në teknikalitet. Mund ta shohim pak atë dosjen të ndoshta gjejmë. Po, patjetër. Jo, s'është problem. Okej. Shiko, është bërë ndryshimi i ligjit. Ky ligj është sot e kësaj dite. Patjetër. Pra, të gjithë baza ligjore që Berisha ka filluar dhe ka përfunduar, do me thënë, të gjitha këto vendime që thonë këta, dhe ky vendim konkretisht, të gjitha këto kanë betur, nuk janë ndryshuar nga qeveria socialiste. Dhe ligji për trajtimin e pronave është po ai që është miratuar atëhere. A e kupton? Po po qartë, të gjojë, ndjes, po të gjojë. Tashti, historia është këtu, që këta e fillojnë, kanë hyrë dhe kanë jetuar pronarët e tokave dhe si e kanë zhvilluar pronën. Që ata nuk kanë asnjë konflikt civil, asnjë konflikt verbal, po themi, me njëri tjetrin. Kanë ndarë kuotat midis tyre. Kësh marë kredi në bank. Është marë kredi në bank. Jamarbri ka filluar shqitje që në gropë, si që kanë bërë gjithë ndërtusit e tjerë. Dhe të gjitha këto janë bërë me bank dhe janë të gjitha të dokumentuar në dosje. Ekspertët, ne presim aktet, një pjesë të akteve, e kemi se ne nuk kemi akoma dokumentacionin se ata 4 muajt e fundit nuk nga kanë dhënë më dokumenta, ndërkohë që ata kanë shmangë në diligencën e fundit, që duhet të bëni për pare një muaj e sa, ata nuk e kanë bërë diligencën që të nasilë të neve pjesën e mbedur të ndërkohë që ata sot po ecin me 300 orë, si s'kanë ecur një vit të tërë, dhe po meren dhe me personat juridikë, me dy kompanit Home Plan dhe Kontakt, po mere dhe me personat të tjerë për pastrim produkte e veprës penale, dhe ne jemi në padijeni të kësaj pjese të hetimit. Po të shikosh atje, thot, kjo akuzë provohet, thot, me vendimet të qeverisë, me këtë, nuk individualizon provat, spaku. Ta shi, të marrësht të pandehur, ishkë... Kjo akuzë provohet me vendimet të qeverisë? Thot, provat janë, thot, vendime qeverie, po nuk... Ure, dhe të thuash, kjo provë me këtë, kjo provë me këtë. Ore, më fali se kontane të lutam. Nëse të shime të lutam, ja të mbaroj qitë. E shumë e rëndësishme kjo, ta shi të lutam. Se kjo më... Ore, Berisha i ka bërë në korik 2006 të ndryshimet. Po. Rama e ka filmosur në nëntor. Tani do shtin të falë Berisha që Rama në nëntor do ndryshon dhe destinatës që pa. Ska pas lidi Berisha me Rama, Rama e ka bërë akur. Dhe si kur, o, s'po më kupton që apo të marrë. E marrë. Pra, aji nuk e kur ka bërë ndryshimi ligjor, aji ndryshimi, nëse nuk e bënd të ndryshimi në di Rama, nuk ndodhë të asgjë. S'kishte impact fare. S'kishte impact. Pra, kjo është fërgjë gjithë qështjes. Kjo është pra historia. Pse ka bërë Rama kë? Ku e din të Berisha? Rama... 6-5 muaj para, se do bënd të Rama. E qartë. Ku e din të Berisha në korik? Ku e fliste me Mali? Që Rama do bënd të ndryshimin e destinacionit kësaj. Rama këtë pun, Rama këtë pun e ka bërë. Dhe dhe sot nuk e kemi ditur këtë të dokumente për shumë. Po janë ato. Po e pa përndin se smarova të gjë. Rama këtë e ka bërë për t'ja dhënë një x ndërtusi, që ta zhvillon të ajë pronën. Ndërko që prona... Po pra po, ndërko që prona ka pas pronar dhe ti e di kush do, dhe një fëmi e di, që të drejtë në parablerës e ka pronari. Pastaj mund të të shkoj mëndi aty, të bësh pazar me në i për t'ja dhënë... Nëse e shkor Fatmir Bektashi, pas ka korruptuar Sali Berishën në korik të 2006-ës, qarë ndodhi me Edi Rama... Në përmjet abit, thonë këta. Po që të drejtë për drejtë. Në përmjet brisit, mos karab, në përmjet... Qarë, ta themi si që kanë bërë. Thelbi pytjes time për ju si jurist. Nëse Fatmir Bektashi është ngritur në korik të 2006-ës, ka korruptuar Sali Berishën se i ka që brisin. Nuk asë më interesuar për fame. Pa u kësirë klubi në trua lërtimi. Ora, një ndryshim ligjor i cili nuk do kishtë asë një pasoj. Korruption paradhënje. Një sekundë, por jo. Se kështu qërë. Jo, pytje ime është tjetër. Si janë bushi mëndin Edi Ramës pas taj Fatmir Bektashi? Êshtë korruptuar gjë Edi Rama? Ka jetuar gjithë paku për korruptionin? Jo, ta një të lutëm, sepse i bie që Fatmiri pas ka qenë shumë i qartë, ka vajtur njërë të Sali Berisha, e korruptoj Salion dhe e bërë ndryshimi ligjorë. 5 muaj më pas që kjo ndryshimi ligjorë të kishte efekt për këta, pra që këta njërës të aprofitonin për në këtyre. Duhet firmos e Edi Rama. Duhet firmos e Edi Rama.
Ora sot i fat mirë pyetje publike, si ja morë firmën e Diramës? Tash vetëm po ti e marr vesh. Po ti e marr vesh Berisha me Ramën, e kupton ti? Se kur firmos, shiko. Shiko Berisha ka. Ka shkuar te fat mirë Diramës. Berisha ka një kusur. Kur firmos Rama, fajin e ka Berisha. Kur firmos Berisha, e ka prap Berisha. A e kupton? Domthon, arsyetimi është skandaloz. Dhe ajo KRTSH-ja që thon këta, që ka qenë Berisha kryetar, që ka kaluar kjo praktik, gjykata kushtetuese ka vendosur, dhe ishte vendim gjykatës kushtetuese që KRTSH nuk ndryshonte, nuk kishte kompetencë të ndryshonte këto të pushtetit lokal, këto vendime, dakord, siç ishte ky vendim. Për ta thjeshtuar publikun. Dhe kjo është bërë rekomandimin e një ekspertit huaj. Për ta thjeshtuar për publikun. Gjykata kushtetuese ka vendosur që Sali Berisha, kryeminist, sekretar i KRTSH-s, po, nuk kishte fuqi të ndryshonte vendimin e KRTSH-s të Edi Ramës që ka firmos ndryshimin e destinacionit. Pra dhe të donte. Pra, edhe po të donte. Kishte marrë vendim gjykata kushtetuese që Sali Berisha nuk mund të ndryshoj firmën e Edi Ramës. Këtë gjë nuk e përmendëm. Kjo që diskutuam është tokza e gjithë muhabetit. Ne shtyhemi kot pastaj më tutje se kjo është leqi një herë, shiko. Leqi ja se mbarova, edhe leqi një herë nuk është marrë se këtu dëgjoj këtu kanë firmosur 10 vetëm specialist, drejtora drejtorish, në bashki topograf, specialist, nuk është thirrur dhe nuk është dënuar asnjë prej tyre penalisht. Sipas ka ky Berish, sipas ka korruptuar, e kuptoni që korruptuar dhe nuk del një njerëz thotore më ka marrë Berisha në telefon dhe më ka thënë do bësh këtë, një dëshmi të vetme që të thotë ky filani ka bërë këtë. Nuk ka një firmë të Berishës nga fillimi deri në fund sa përmban gjithë fashikujt. As telefon, as bisedë, as firmë, absolutisht. Përveç se kësaj që debatuam këtu, diferenca kohore, korrik në dorë i 2006-s. Unë shikoj në këndvështrim tjetër, sepse avokati ka të drejtën e kryerë veprime ligjore dhe mbrojse dhe mase nuk flet me atë gjutë që populli e pret. Unë do ngrija dy momente, ose tre momente. Momenti parë, të qenëri deputet nuk është personi fizik, është garancia që të sjellë mandati. Dhe garancia kushtetuese të ndalon kontrolin personal, jo fillim në i procedimin penal dhe marjen e masave shtrënguese ndaj personit. Pa u dëgjuar më parë, edhe detyrim për të paraqitur në policin dysore, ose në BKH që e ka spaku, do të thotë që duhet të marrësh miratim nga BKH-ja dhe të dëgjohet personi që është subjekt i spaku. Në rasti konkret, është dëgjuar vetëm për arrestin e shtëpisë, duke e shkëputur nga detyrimi për të paraqitur që është mas shtrënguese. Pra, edhe detyrimi për paraqitur është mas shtrënguese? Mas shtrënguese, detyrimisht do marrësh autorizim nga parlamenti. Ja. Detyrimisht. E dyta. Edhe bloki një pasaportës. E dyta. Nuk kontrollohet valigja, valigja nuk kontrollohet. As kontroll personal nuk lejohet. Pa autorizim. Me përjashtim tot konstituta, me përjashtim tot të flagrancës, të arrestit flagranc, ndalimit për një vepër të rëndë që kërkon veprime të ngushtme. Jo për një veprim që ka ndodhur 2005-ën, ti fillon procedim 2013-ën. Vin era që në momentin e parë. Pra, për të gjitha këto duhet leja parlamentit. Pa tjetër,